Të martën e 23 qershorit pritet që deputetët ta diskutojnë rishikimin e buxhetit. Projekt ligji u miratua nga qeveria Abdullahotit me 17 qershor dhe atë veç rreth 3 muaj pas miratimit të tij nga qeveria paraprake në fillim të pandemisë. E pikresht, kriza me pastajme ekonomike shkaktuar nga virusi korona u pasi shkaktar kryesor për këtë rishikim. Me këtë hap të ekzekutivit të ri po pajtohen edhe lëvizjave të vendosje. Një parim për shkak të situatës dhe ramjës të hyrave është të duhet të kishte një rishikim të buxhetit. Por në subjektin që u kthye në opozitë, pretendojnë që qeveria e tanishme rishikimin nuk po e bën për pandemi. Siç janë do të thotë investimet në për ato autostrada dhe ato rrugë, kështu që ky rishikim i buxhetit bëhet me qëllim të plotësimit të këtyre apetiteve të subjekteve. Se ka pas nevoj për rishikim, buxheti Albin Kurtit e kanë thënë ka herë edhe Partia Demokratike e Kosovës, si opozit tani e përbashkët me vetëvendosjen. Qeveria Kurti dhe qeveria Huti e ka nisur mbrapsht ligjin e buxhetit, sepse e ka kaluar në procedura të shpejta në emër të pandemisë. Mirë po, deputeti Sejdi Hoxha dhe kolegët e tij në kuvent ende nuk e kanë pranuar projekt ligjin e rishikimit, për çka po kritikohet qeveria. Sipas informatave që kemi, ligji mbi rishikimin e buxhetit do të diskutohet të martën në kuvent, por qeveria është vonu jashtëzakonisht që këtë ligj mjaft dërgu deputetëve për analizë më herët. Se a do ta përkrahen rishikimin e qeverisë Hoti, dy partitë opozitare thonë se do të vendosin pasi ta kenë në dorë projekt ligjin. Me të, parashihet që rritja ekonomike për vitin 2020 të jetë -3%.